Do zhvesh në gocë thuj si atëherë, për sa duan lekë rëpqimet. Ej, qa fole, i kam shkru të se gocës, unë, po qa fole shparë, ma që se e kam shkru, ta që se kam thonë. Sa si ki thonë, po ti budallaqe, i lënë gocën ujë rati budallaqe. Për zotin e kam shkrujt! Për Çe e shkrujtën? zotin. I thash unë, i thash unë shif se mos gënjej. Ka me sa ta më duket. I thash unë, shif mos gënjej për ndaj gjë, i Ja, ta thash i unë se bone është i ftesa. është martum, është i martum. Qa the? E di ti që unë, e di ti që unë i bëj këto gjëra. Po s'ta, e s'ta pranoj budallaqe, të futë edhe blok. Po ta fusi, o ti idiot. Mos e kruj shumë pyetje me mua, po kaq. Ku je më shpirti im, se më ka marrë mallë sa që është mërzit. Ti je dashurim vete. E, Po ti Si, po, gjithëve kështu i thua, kështu i thua E, në shpife, po e sa si më. ka, si ka mundësi me rëp shpi e zbukuru farë, që kur ki dalë me mu, që ke rritë me mu, të ka zbukuru ftyra. Si si ka ardhë qerja me rëp shpi. A shifni më goca me nejtë me mu të vje qerja në vend. E, s'ma ndej qerja të vje ty, me ty të vje kanceri direkt. Vje qerja me ty të vje smundja më e re. Të vje smundja, një Po të nej smundje gocë. të vje me ty. Po të nej gocë. Jo, jo. Ja me sa gjithë e gocë kjo e por që thuni, Erika është gjithë e femën. Se fusi gotë. O jetë, jetë, Po qa do pastaj që... Po qa do pastaj që ju lëpish tjerave? O jetë, o jetë, o jetë, o jetë, o jetë, o jetë. Qa do që ju lëpish tjerave? Kush po i lëpihet, po si lëpihet mirë, mu më lëpihen. Ti që ja, pra që ja bos tjetër se lëpim kafe. Po mirë, s'ka ndonjë gjë se Të helmojmë. Pa Pa respekt e e kine se ka. di unë respektin tënd, o ti, respekti jot. Për në shtyrje zhivesh. Okej, mirë hiq. Kush është kjo? Plas. Ti e fute këtë? Hello? Bye. Iku më është. Ej, na ke qa kokën. Vëmend se për zotin i shkretit ti, do vdesësh, do takosh zotin. Tu pa kukla me rëp shpije. Po për të pa kuklla jeti, se shif në i gok aty, në i Peppa Pig shiko ti. Nga, ne e ka po zoti rris në motër. Po dal që ti për jashta. Po dal jashta se shia motër në shoku, ne do bësh zhurmë që i kena shi rëp në pjell. Me batarin jam shumë keq, pa e s'po i shpun. Dhe e bëjmë dërmonin. Ka dalë të qytet pillin e që e më i muni jashtë sa i papes. E shoku. Pa se ti do e shikosh dhe ti, po ha. Ja, ata, të shpesu unë. Unë gjithë natën pa gjumë jam do i vem si manjak mrapa. Qa thotë? Më plasi dy, tha mua, ose më plas Marova fare. kam 3 ditë për zotin. Që kam dalë nga dy s'kam bërë si gjumë. Ora nuk më intereso, po hec, ti qa. Për zotin vdeksha sonde, ja kupton dhe, qose kam tradhtu, qose kam bërë gjë, që kam dalë nga dy. S'kam pasur në punë. Ej, qa thon këto? I kisha thënë atë që se kam gjë Erikën. Po jene më zemra ki pa gjove gjove është tuti. Ai, për zotin mos e kruj shumë se për zotin i shkreti ti ta dish. Mos përgjithë të futam në dhe. Is crazy people. Vdek që rëndsh. Isha bie nga shkallë të Crazy people. vdekësh të hanë pilafin. Yes. Is problem? Ah. Okay, I'm sorry. You okay, you have follower me? No. You know follower me? Ej! This here. Mirë, hajt natën. Fire, Hajt, fire. ciao. Fire. He's jealous, this girl. He's my husband, my husband. No, She's no, my he's joking, he's husband. joking. No, he's joking, it's not me. Yes, she's my No, it's not. husband. But lie, lie, you You see lie. fire, fire? All girls, all girls. Fire, fire, nice. Just fuck all girls. But coming, me, marry, marry. Yeah, I see the live. This here. Just my husband. She's my husband. Okay, thank you. Ha. Është budallaqe kjo, re. Po, ku di anglishtin në zemër, po vë leshin. Pa ja marr Për rroftë të shtëpisë, pa ja, po, si po, shqipe.